Për shëndetje mish, uroj të jeni mirë, ju uroj muaj të mbarë, le ta nisim bashkë ëmbël këtë muaj dhe shëndetshëm me këtë ëmbëlsirë speciale pa pjekje, pas një gram miell dhe pas një gram sheqer shtes. Është shumë e thjeshtë në përgatitje dhe me pak përbërës. Nëse dëshironi ta përgatisni, e jani të fillojmë së bashku pa humbur kohë. Do ju nevojiten 4 mollë mesatare. Do t'i pastrojmë mirë, do t'i ndajmë në copa të vogla, si duket edhe në video, dhe do t'i vendosim në një tenxhere për t'i zjerë ato, duke shtuar edhe 2 shkopa kanele. Erëzat janë sipas dëshirës, mund të përdorni edhe karafil, ose nëse nuk i preferoni, mund t'i vendosni thjesht të zjen me ujë. Do shtojmë edhe ujë deri sa të mbulohen mollët dhe do t'i zjejmë në zjarë të ngadalt deri sa të marrën të ngjyrë, pra deri sa të zbuten, duken edhe me sy. Më pas do t'i vendosim në blender. Kur mollët i vendosim në blender, duhet të keni parasysh që të mos të shtoni as një pik ujë, pra t'i kulloni ato shumë mirë. Do shtojmë një lukë të madhe kakao dhe një lukë çaji me kanel pluhur. Ndërkohë 200 gram çokoladë të zezë do ta shkrim dhe do ja bashkojmë masës në blender. Theksoj çokoladë e zezë pasi është më e shëndetshme. Ju duhen vetëm pak sekonda në mënyrë që të bëhet një përzierje e mirë e të gjithë përbërësve, derisa të kemi këtë masë që tregohet në video. Do ta vendosim në një formë, në cilën do formë që t'ju gjendet në shtëpi, mjafton që kur ta hapni në përfundim, të mos prishet forma e saj. Do ta hapi masën shumë mirë dhe do ta vendosim në frigorifer për rreth 4 orë, derisa masa të mpikset, duket edhe me sy. Do ta hapim me kujdes, duke mos i prishur formën. Pasi është gati, mund të dekoroni si pas dëshirës me çfarë t'ju doj zemra ju. Unë kam zjedhur arë kokosi dhe portokal dhe gjethe në nexhiku për dekor dhe me të vërtet doli shumë e mirë. Ëmbëlsira është gati, vetëm kaq ju duhet, është kaq e thjeshtë dhe me pak përbërës. Nëse ju pëlqen, mund të bëni like, mund të lini përshtypjen tuaj në koment ose të ndani atë me miqë tuaj. Unë ju përshëndes dhe bashkë do të dëgjohemi në recetat të tjera të shpejta dhe të shijshme.